Anisa Shabani nga Feriza i Kosovës do të vi tani në garë. Eja, Anisa, se mezi po të presim të të dëgjojmë sot se në audicione na ke kënaqur, na ke habitur. Faleminderit shumë, mirë ju gjeta këto. A je mirë sot? Mirë, jam pak stres, kam se alo nuk kum dol me këndu, po kongën që e kum zgjedh është goxha një kongë e zorshme, tani kam pak stres, dejsa të dale tani. Cila është kjo këngë goxha e zorshme? Celine Dion All By Myself. Cila është vajza që të pëlqen më shumë në grup? Wendin e kam më shumë shumë kështu edhe du. Përshëndetje. Hey. Po si je? Po mirë jam. Po si ndihesh? Pak kam emocione. Vërtet? Unë quhem Anisa Shaboni, vim nga Kosova, qyteti Ferizaj. Dhe do të këndoj këngën Celine Dion, All By Myself. When I was young, I never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. Anisa është një bish skene, Anisa ka një regjistër të frikshëm. Ja kisha shumë frikën sepse është një këngë shumë e rrezikshme, unë kam kënduar vetë dhe e mbaj mend që mua më kujtoi dikë, në fakt. Ja kishte shqiptare që na ka emocionuar me thënë drejtën, na ka qenë mishin kokor atë ditë. Faleminderit, Firo. Por në të vërtetë e kisha shumë frikë sepse është këngë shumë e madhe dhe në të vërtetë ja doli. Me këto këngë të bukura shumë artistë emocionojnë kur janë artistë mirë, po ka këngë që nuk janë kanë stil dhe në atë moment ngecin artistët. Dhe këtë unë nuk e di. Do ta zbuloj. Në këtë këngë vajza më emocionon shumë.